Dumnezeu are tărâi mie Dumnezeu. My sweetie pie, walking all by herself. Wow, bumpy ride, downhill. Watch out, people. Zor vitin e 2012. Këtë Shqipnis. Krejt kombëve të bashkëpara shqiptare. Shë o throvet? Gjës gohen të apën gjuje. Gjës gohen të apën vitin throvet, bum. Throvet, throvet akdel, shë. Gjuje forward and shë.